Në mbarvendin, ditën e sot me ka nisur mësimi plotësues për të gjitha ciklet e arsimit para universitar. Sipas zyrës vendore arsimore Durrës janë marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e këtij procesi, ndërsa pjesëmarrja e nxënësve ka qenë e kënaqshme. Edhe drejtori i shkollës së mesme Leonik Tomeo, Tomora Galliu, konfirmon se nuk janë paraqitur problematika, duke u shprehur se në këtë institucion 70% e stafit pedagogjik është i vaksinuar. Ky një shtator, ndryshe nga një shtatorët e viteve të kaluara, fillon me një përforcim të njohurive të vitit kaluar për arsye të boshllëqeve të krijuara nga mësimi online. Janë marrë të gjitha masat që nxënësit të jenë të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme për të mbrojtur nga rreziqet e transmetimit të COVID-it, i cili qarkullon dhe jemi të informuar, të gjithë nxënësit janë të informuar. Nuk prisin na vinin ka nxënës si ditë e parë për përforcimin, ende nuk ka filluar shpërndarja e teksteve. Javën tjetër, në dita e martë, ma mendja, do të filloj, nuk ka probleme që ka mangësi tekstesh. Nuk kemi probleme me mësuesit, vaksinimi është në masën 70%. 27 shtatori është përcaktuar si dita e parë e fillimit të vitit të ri mësimor. Duke nisur nga dita e sotme deri në datën e përcaktuar, do të zhvillohen orë përsëritëse dhe aktivitete të ndryshme. Ndërkohë, brenda 30 shtatori duhet të kryhet vaksinimi plot, si për mësuesit ashtu edhe për nxënësit. Në Durrës, megjithëse viti i ri mësimor nuk ka nisur zyrtarisht, por do të kryhet mësimi plotësues si në mbar vendin, shumë godina nuk kanë qenë funksionale. Disa prej tyre presin të shemben dhe disa të tjera ti nushtrohen rikonstruksionit si pasojë dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Një situatë kaotike që ka bërë që mësimi të zhvillohet me turne për shkak të numrit të kufizuar të objekteve në funksion dhe që pritet të shoqërojnë nxënësit nga dita e sotme deri në përfundim të vitit të ri mësimor 2021-2022.